Se kur jam motra Edit, unë u çova. S'ka vlerë. S'ka vlerë ajo. Interesa. Ja, s'pa qysh me ardhë ti Egli. S'pa qysh me nga vra. S'pa qysh me nga vra. Ti kishe thonë burrë, kishe thonë burrë, kishe thonë ej familja, i përshëndeti për Egli. Është di fajtor, është shumë e taku Ose Egli u bën të fala. Ky, ky që ka lëndu, nuk u kujtu me përmend. Pse s'u kujtova ti para familjes tonë me përmend Eglin? Me që ti deshte me përmend para Jo, jo, s'u kujtohet si, vetëm për lojë, ta kërku falje për lojë. Ju jeni dyftyrësha, jeni tipik dyftyrësha, edhe keni vetëm interes në këtë mes. momente, jo Egli, po Vetëm interes. Qysh? Këto momente këtu s'ka. U desh me të rënë në fund me. Jo, sa s'ko me Egli. Një sekondë, Sa s'ko me Egli. vetëm një sekondë. Një sekondë. Mi thonë nonës, nona eme si të duket Egli. A kom nëse me Egli. Si të duket Egli? A kom nëse me Si të darkini të dalë me hongër? Nuk ju ka rënë men, nuk ju ka rënë men as atyne. Jeni falso, jeni falso, jeni historia më falso, jeni historia më falso. Me që s'ko pritur Të dy për interes jeni. Ti je për interes loje, ti je për interes loje, ti je për interes loje. E shfrytëzon Eglin vetëm për interes loje, edhe ke frikë me të kthy Egli. Se e din se çalloj. Çfarë? Për çfarë është të merr? Kë? Kë është të merr? Për kë është të merr?